vetëm lejo të temë këtë gjë. Kur erdi sekretari shtetit Anthony Blinken, është pjotur drejt për drejt nga gazetarët, në konferencë për shtyp, Ta. duke patur në kraun e ti kërë ministrin Rama. Kush e bën reformën në drejtsi? Dhe Anthony Blinken është përgjigjur, shtetet e bashkuarat Amerikës janë investitori më si kryesor edhe me budget të taksa paguzve Amerikanë, nuk po e <coughs> citori fjerë për fjar, <coughs> por po e përmredhë, por edhe me investitur politike, institucionale, me trenime, ekspertizë, këshillime, kështu me radhë. Dhe unë nuk e di që Edi Rama në rrasën do të kishtë një opinion ndryshe, nuk do të kishtë e patur të drejtena apo mundësin të athoshte aty kra për kra me Anthony Blinken. Por ka edhe një zhvillim tjetër, që Edi Rama në gusht në asamblen komtarët Parti Socialiste ka bërë një deklarat shumë të quditshme. U ka thënë të gjithë antarve të asaj asambleje, reforma në drejtësi është një ilaq i hidhur, që ose do të apim, ose do të vdesim, ose, ose, është nga nocë roku, apo është nga një fuqin madhe. Nga vjen ose, ose. Unë e di që kur të vendosin me shpadoa për muri, ose, ose, është dikush, Më fort, më i fort se... Më i fort se okay. sa ty. Merë premisën tjetër. Tani, jo, kjo, Trump, në, tani, vitë ke Trump. spakun e qojnë për para vedëm Amerikanët. Unë ditë të e Trump, që... këtë gjithë... me të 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 marshimin e spakun. Do të them kretë hapë të zi e di që kjo nuk do të pëlqetë ndoshta, por për mua të dy kandidatët, edhe Zonja Harris, edhe Zotit Trump, ishin shembuli dekadencës përëndimit. Dy modele të shkëllqimit të mediokritetit, të mungesës karizmes, lideshipit, vizionit, cilësive, kualitetethe. Ok, po mungthet të, të tema të lutë. Po po po, ta them pra, për që është të rrëndësishme ta them këtë. Por. por unë të karakteri i Zotit Trump, kam parë një rëzikshmërit ma dhëzë përsa ishë një lider trans Me pak fjale thënë në gjuhën Shqipet, pasër, pasë argi, që nuk e ka problem fare të ndrojë politikat si pasë dëshires. Po. Po. Në momentin që Zotit Trump ka fituar, unë kam një dyshim dhe droj dhe kam një këshil për Zotit Starova dhe për gjithë mi shtemi në opozit dhe kolekte mi në opozit. Të mos gëzohen shumë para kohë, sepse fitore e Zotit Trump do të thotë që Edi Rama jo vetë do marri mandatin e 4, po do marri dhe të 5 dhe të 6 dhe të 7 dhe të 17. tin Ma beso këtë gjë, të vë bast publik Po vendosë, fytyrën time, emrin tim. Ok, iku kjo. Edi Rama sot do tjetë politikani më i fuqishëm që do të ketë të gjithë atributet dhe instrumentat për të dominuar skenën politike shqiptare. Dhe këtu, se sa e forë do tjetë drejtsia, e cila ka nevoj për legitimitet për të në vërtet. Okay. Unë nuk po them që shtetë e e mërëzë do ndryshojnë politik në tyre në raport me spakun, por ka mënyrat e cilat janë të tërthorta, që janë të një fushie gri që është soft power, e cila thjesht të të shmonton, të eqë fitilat, pra të eqë zjarin, të eqë karburantin e dhe primit, pra nuk ka nevoj që ata të deklarohen kundë reformës në rritë. Që do të thotë, do ndodhë këtë fenomena po jo? Unë për me... të rezervoj, uroj mos të ndodhë, Por dhe mund të ndodhë, po, po. Rezervoj, rezervoj të rritë të temë ndaj në dy etapa. Po. Qfar janë kapur dhe i në datë 20 janar, mërë do bëhet qilizma. Po. Qfar janë Pas 20 në, janarit, pas, pas taj do të... Pas 20 janarit, rezervoj të të temë. Oke, kjo, interesantë, kjo. E 20 janarit, të gjithë janë duke pritë të <laughs>